Femra e etur, liri po kërkon. Në qjell të luginës, Shqiponia flutron. Jo nuk i fal këto troje shekullore, se t'kom si dy syt hëj Kosovë lindore. Vdes në venin tëmë për jetë nuk e fali. Komandant po fred luina, jeti ma i mirim la. Banu bashkë një herot rima, se anë një